Mirë mëngjes Alban. Dasën, dasën. Alban Dasi, të kërkoj ndjes. Të kërkoj ndjes. Mirë mëngjes Alban. Si je ti? Mëngjes. Mirë falendet. Italia? Ja. Po marrim ritmet e mungura, po fillojmë të pitojmë gjërit që na ishin privuar. E vërtet, jo vetëm andi ju në Itali, por edhe ne këtu në Shqipëri. Alban, si është situata aktuale në Itali? Na një me një informacion të përgjithshëm. Dim që tani më Italia ka hyrë në fazën e dytë të rihapjes. Cila ka qenë faza e parë dhe çfarë do të thotë faza e dytë? Po, faza e parë ka qenë karantini i detyruar dhe bllokimi dhe ndalimi i 30% aktiviteteve të prodhimit edhe të pushimit në Itali. Më thënë, kemi më shumë se 2 muaj që jemi të gjithë në shtëpi dhe nuk kishim asnjë lloj drejte për të qarkulluar përveçse për rastet e emergjencës, rastet e punës, e të shtyhet forta shëndetësore, ose për të bërë pazarin në dyqanet e lagjës dhe i ambulancë e lagje. Po të gjithë të ishin të motivuara në përmjet njërve deklarimi, që më shkarkoj nga faqe Ministrisë Mbrëmshme Italiane dhe plësoj. Tashmë, përshka këtë dhonave pozitive, sepse kalonë jashtë zakoni shumë numri i të infektuarve, ato aktyre që infektohen në ditët e fundit, pashtu kalonë shumë edhe numri i personave që humbi një jetë fatkesisht, është rritur goxha numri të shfruarve, si dhe për faktin e arsyeve të ndryshme ekonomike, se shteti po thjesht ka të pamundur të mbajë një ekonomi të pezulluar prej 2 muajsh. Ndër atje kemi hyrë zyrtarisht në fazën e dytë, e cila nënkupton gatje hapjen e të gjitha kantiereve private të ndërtimit. Ata publike kanë qenë të hapura dhe një model i mosmbyllës së kantiereve publike ka qenë rindërtimi i urës së re të Gjenovës, ku është punuar në rrasë jashtë zakonshme. E kuptoj. Ma dje edhe vetë kjo vepër nuk me si një simbolik për ngritjen dhe për një besim dhe të tapën të Italia dhe të italianët. Gjithashtu është bërë mundur nga dje hapja e të gjithë gjakrinëve dhe shektoreve e vavezave, ku më shkojnë të ngushlojnë dhe të të shkojnë të trafën e të tyre të lutën për shprisat e tyre, pashu është mundur dhe proceset motore i jam më shumë se 15 persona. Është mundur që të vizitohen të afërmit, bashorti, po, fëmijet, gjyshrit, apo edhe një prit. Alban, të ndalemi pak këtu në këto takimet që tani më kanë filluar në Itali. Do lejohen përqafimet apo do respektohet distancimi social? A i respektohet? Jo, në mënyrë kategorike nuk lejohen përqafimet, nuk lejohen festat, nuk lejohen takohen më shumë se një person. Është i këshillueshme mbajtja e distancës për 1 metër. Betonë është detyrueshme me ligjë për shkak të urdhëresës regionale dhe të dekretit të qeverisë, mbajtja e maskës në të gjitha ambientet e mbyllura. Kështu edhe autobusët. Po. Ajo që duhet të theksohet është fakti që në Itali është vendosur një çmim tavan i maskës, nuk duhet të kushtojë një maskë më shumë se 50 cm. 50. Atë janë të disponueshme në të gjitha pikat e shitjes, përfshirë edhe në tavakinot. Plus që qytetarët që rezidojnë në Itali kanë drejt nëpërmjet testës ose testës shëndetësore ose sanitare që të duhet të marrin deri në 2 maska fala për ditë. E kuptoj. 2 maska, po dorezat? Dorezat janë me lek, me para? Dorezat prokurohen vetë nga qytetarët, duhet dihen vetë. E kuptoj. Dorezat janë të detyrueshme në të gjitha institucionet publike, në ashtë për shembull shkon në bankë, në poshtë. E kuptoj. Në një institucion komun apo është të detyrueshme që t'jenë doreza. E kuptoj, Alban. Normal vazhdon historia e lajës së duarve, higjiena. Po mirë, shpresoj që të vijojë dhe pas koronavirusit kjo.
higjena, larja. Ajo normalisht higjena do të ishte diçka e përhershme, por shpresoj që të paktën tani të bëhet për rutinë e përhershme. Sidomos për ne shqiptarët, thuaj. Alban. Nuk desha të bëj tarifë të veçanta, po. Se bëj shaka, se bëj shaka. Alban, për sa i përket qytetarëve në Itali, në optikën tënde, në këndvështrimin tënd, si ndihen ata? Si ndihesh ti vetë një herë kur tani më duket sikur ka filluar, jo duket, po ka filluar jeta. Thuaj se nga zero për shumicën e personave. Dhe jo, në shfolur shumë të dy muaj, unë në fakt jam duke mputuar dhe librin tim të katërt, i cili do të ketë argument të dy muaj që kanë shkruar, që ka të bëjë me sistemet politike, se që të ndodhë me liri dhe me sistemet demokratike. Për së vërtet që nuk duhet të avohojmë që ka ndryshuar diçka në momentin tonë, do më thëmë, me siguri duhet të japim më shumë rësi jetës dhe atyre detajve që ne kishim konsideruar kërësisht normale, dhe e kafje që kemi pje në lokal, që ndoshtë të disa e kanë pje dhe përkaluar kohën, realisht edhe se pasën si në saj. Por gjithësi, historia njëzore kanë dhiguar që njëzit ka një memorje shkurtër dhe hapër në shpetë, u shpesër që më shabojnë, dhe cilën t'i api një rësit dhe qanë tjetës, duke konsideruar si dhuratën më shmuar, për cilën e kemi marrë komplet falas, dhe edhe të gjithë që ne mund bëjnë, që përse i nuk në kushtojnë gjithë, a respektuar maksimalisë atë. E vërtet, e vërtet. Të dy muaj, të shmë, në të gjithë se vitë tona, kemi një dy muaj edhe shëpije, dhe mendoj që këtë dy mëjësh do tjetë edhe në një optik për të kuptuar që Burgosja dhe izolimi nuk janë format më të mira, për ne duhet të kushtem më shumë rësi edukimit brezave. Dhe pasam, dhe edhe një kemi pasur gjukatës që kanë dënuar dhe kanë burgosur me vite pa fund të tjetë për vepra penale, dorësa dhe shpërfillshme, por që asnjëherë nuk e kishin provuar në kurrizën e tyre, do të thotë që tu mos lirin. Do sa tani e mbrapa besoj që edhe gjykatësit e kanë kuptuar, do të thotë humbja e lirisë dhe besoj që më kanë edhe më reflektues në vendimet e tyre që shumicën e rasteve i kanë marrë thjesht aspektin profesional për pa kuptuar faktin që mund të mohosh jetën e dikujt që ndoshta për rrethana saktuara ka bërë diçka që mund të jetë rikuperueshme, por jo e dëshkueshme. E kuptoj, Alban, e kuptoj dhe shumë e vërtetë ajo çka tha. Për sa i përket ekonomisë, tani më jo vetëm në Shqipërinë tonë të dashur, por në të gjitha vendet të cilat janë prekur nga COVID-19, COVID-19 pikërisht ky virus ka gjunjëzuar të gjithë ekonominë e globit thuajse. Për sa i përket bizneseve në Itali, si shikon, tani më janë hapur? Do të kemi parasysh që ekonomia italiane ka humbur përveç çdo muaj mbi 500 miliardë euro. E kuptoj. Për shkak të bllokimit të 80% të aktiviteteve prodhuese. Janë bërë shumë gjëra gabime të dy muaj, qoftë në trajtimin me rëndësi të koronavirus, por edhe në metodat e daljes nga kjo. Shumë studios italianë, sidomos ekonomistë, kanë hedhur kritika që ne deri tani kemi ndjekur koronavirus, pra në kuptimin se çka ka bërë ajo, ose çka ka bërë ky virus, ne kemi ndjekur se ku duhet të shtatur. Dhe ndoshta tashmë ka kohë që koronavirusi na ndjek neve, pra është ideja që problematika më e madhe e rëndësishme në këtë moment është pikërisht problemi ekonomik, pra që duhet të rikthehemi ekonomisë sepse kjo pandemi ka bërë një efekt i jashtëzakonisht negativ, qoftë mbi kërkesën, qoftë mbi ofertën, duke krijuar një shok, dhe kjo nuk ka për shkak të spekulimeve apo depresionit, nuk ka për shkak të një krize shëndetësore. Tashmë që dje janë shtuar tregu të punës, edhe 4 milion italianë cilët ishin në vetë izolim, kjo është diçka mjaft pozitive. Mendoj që ne akoma nuk kemi arritur në kulmin e krizës ekonomike. Do të fiksojmë faktin që depresioni ekonomik në 1929 pati shkaktuar rreth 25 milion pa punë në Amerikë,
Dhe atë ju konsideruar një traumë, dërsa pandemia dhe tani ka bërë në Amerikë rreth 30 milion të papunë. Pra për kuptuar në shërën e realë të kësaj krizë ekonomike, cilën akoma nuk po e kuptojnë, sepse prioritaj dhe në të momentin e kishim thjesht jetën, por që tashmë që e kemi siguruar posuaj se jetën e do të mendojmë se si tjetër, dhe tashmë që fillojmë të kuptojmë lirinë dhe të kuptojmë edhe problematikat të tjera që janë mjaft rastishme, si është jetesa e përditshme. E vërtet. Ndoshta pamundësia për të gjetur një punë, ndoshta fakti që dikush e ka humbur punën dhe nuk ka asnjë mundësi financiare për të fituar, fakti që shtetet akoma kanë metoda burokratike cilat të ngojnë implementimin e shumë nismave, duhet kemi parasysh që tashmë Italia ka marrë disa dekrete për anën ekonomike me nga 23 miliard euro, shumica imprezeve akoma nuk kanë marrë asnjë sem, dhe nuk e dinë se do ta marrin. Shumica e banave ndoshta do të rrezikojnë që mos i hapen më sepse akoma nuk e kishin marrë vetë nga kriza e 2008-s. Shumica e bareve më the? Po, e bareve, bare restoranteve. E kuptoj. Por duhet kemi parasysh që bare dhe restorante dhe turizmi në Itali bën rreth 15% të GDP-s. Në është një sektor më hapë të rësishëm, jo për imazhin një vëndi, por edhe për lëvizjen ekonomike, për punësimin. Çdo bar ka faktën për të punësuar, cilët automatikisht mund të shikojnë vetëm pa punë dhe mund të shohin edhe pa shpresë për gjetur një punë. Pra, e gjitha kjo është që nuk mund të heshet më me në propaganda politike në nivele qeveritare, por qeveritë çdo vëndi duhet të kenë projekte serioze kombëtare për ngritjen e ekonomisë, edhe sigurisht do të besohet më shumë specialistëve të rrushës se sa demagogëve ose propagandistëve. E kuptoj. Mirë, Alban, un kam një pyetje të fundit fare dhe nuk të mbaj më të premtoj. Për sa i përket festës së mjekëve shqiptar që u bë një bujë ky lajm në Itali, nuk e di nëse ke një informacion të tillë, do me thënë pa, për para se të vini në Shqipëri, 30 mjekët të cilët shkuan për të ndihmuar Italinë bën një fest ku gjithsesi nga ato është gjobitur nga zhurma që kanë bërë në ambientet e hotelit ku kanë qëndruar. Ne jemi njohur me një intervistë të një nga mjekëve i cili ka qenë në Itali ku e ka mohuar të gjithën këtë histori. A ki një informacion më të detajuar? Së pari do të shenë faktin që ne jemi Balkanas, por pas jemi Balkanas, jemi dhe mesetar. Kërë që jemi pak qefli fesash. Por edhe vetë italianët janë qefli fesash. Realisht, përderi sa ka gjoba konkrete, do të kemi parasysh diçka që autoritetet italiane nuk të gjopisë në asherë kohë. Aty dhe një fest e vogël më të këtë ndodhur. Po mirë se tani dhe, një fest. Edhe besoj që është këtë normale, sepse pikërisht. Paniku, ato kanë ardhur, si kur ti dërgoje në vitet dhe 70 në Vietnam, dhe garantia që ata mund të këtheshi disë shumë e vogël. Realisht, në momenti që ato të kanë zbritu në Bergamo, Bergamo ishë një Vietnam, Vietnam ishë kaktura në koronavirus. Plus pasaj, shumita për tyre bëse në aspektin profesional, më të qenë të ri që e kanë mështruar për e parë, e kanë pasur dhe përgjithsie dhe emocione, dhe primi me një vënd të huaj, dashë e pa dashë ndorësa dhe do një pa e gjyke. Dhe në konsideroj që është normali që kanë festuar, po normale, gjë negative. Alba normale, po gjoba ishte pak e rëndë. Po gjoba kanë standard për të rrasë, nuk është se e rëndë. Problemi është që... Jo, e rëndë në përgjepin e shqiptarve, e mjekëve shqiptarë, jo për italianët. Ja, është... Dhe jo, unë... Jam djekë është më shumë interpretimi që cili ndonë nga të kanalit të faktura politike në Itali, që cilat akoma është presojnë të kenë vota dhe elektorat për mes stigmatizimit të emigrantëve ose të huajve. Në vetëm në këtë të vështrim e shekoj, unë, dërsa përsa i përket pagimi i gjobave, kjo gjë mund të gjithë të fa e letë në dërëmjet instruksioneve tona, por besoj që, e sepse këto janë gjoba minimale, me një avokat të gjithë që di pa që quat të që janë që meret me shështë në 3500 euro, sa të kuptoj misionin cilin kam bërë ato, jo si jo se sigur që do t'ju falet.
Por është mirë që mjeku është një figurë serioze, por shumicën e rasteve do nuk do të harrojmë që ai është një njerëz si gjithë njerëzit e tjerë me emocioneve. Ne kemi një figurë klasike të mjekut, atë ndoshta të ushqyer nga regjimi komunist, që mjeku është gjithmonë me bluzë bardhë, nuk pin duhan, nuk pin cigare dhe vetëm ata që mjekët janë ata që pinë më shumë. Model. Po mjekët janë ata që pinë më shumë duhan se gjithë qerë, që pinë alkool më shumë se gjithë tjerët. E vërtet, e vërtet, sidomos, pra mjekët pak e shumë janë si punë e hodës, që thonë bëni atë që se mund, po mos bëni si shbëj unë. Vitë sfarë, mirë, normalisht që kanë pirë duhan, kanë konsumuar alkool, dhe në fund fare, si zotrin kanë marrë dhe gjoban. Apo jo? Si gjithë tjerët. Rësisht për është nuk ka kaluar penale, sepse më të kishin marrë penale përsa e përket rëzik shprejse pandemisë dhe ligjit dhe që bën në rafet e pandemide. E kuptar. Dhe është dhejnë 6 muaj burg. E kuptar. Po për në lëshme që së më tjetë e gjithuishme për mjekët më të kishin dhe dhejnë 6 muaj burg. Të shkretë, të shkuan për mirë, do dilim për keq në fund. Alban, një pyetje të fundit. Përsa e përket kënd vështrimit tënd, mendimit tënd si gazetar, mendon që këto masa lehtësuese si në Shqipëri, ashtu dhe në Itali, sepse ne shqiptarët tani më ndjekim ç'do të bëj italiani, do e bëjmë dhe ne nga mbrapa italian. Kështu që mendon që jo nga mbrapa, por ajo mua që më ka bitur fakti është se ka mundësi. Dhe Shqipëria është në një të situatë për bërë liberalizimit një të ditë me Italinë, pra me datë 4 maj. Tukët si kërë është absurditet, pra, se vëndët kanë realitetet të ndryshme, tukët kanë qytete me realitetet të ndryshme. Që më ka bëjtë në fakt të qëtë pikrisht të 4 maj që lëjtë zhdukët virusëve në Shqipëri, ku një më gjithë. E këptoj, më base rasi që ju në gjeni kopjuar andej, pra. Alban, doja të dilja tek një pyetje tjetër. E kuptoj. Doja të dilja tek një pyetje tjetër. A mendon që të gjithë këto masa lehtësuese mund të kthehen si bumerang për sa i përket COVID-19 dhe numri i rasteve në ditët në vazhdim? Unë shpresoj jo, të shtohet nga këto masa lehtësuese. Tani do të kemi parasysh një gjë. Në momenti që janë marrë këto masa lehtësuese, të dhënat janë shumë më të rënda se sa në momentin që u morën masat shpërnguese. Mm-hmm. Pra, numri i vdekjeve që është sot, është më rënd se sa në momentin që u vendosin të bëshin 40. E vërtet. Virusi ndodhet mes nesh. Një vaksin për ta shporur atë njëherë për gjithmonë nuk e kemi dhe mund të gjithëve mundësia që mos ta kemi asnjëherë. Sepse kemi mjaft mundje virale që se kanë ngjetur asnjëherë, do të shëjë dorë për të mos qenë strafi shkides. Ai. Mhm. Unë shpresoj që të mos ndodh. Gjithsesi Italia, Shqipëria italiane ka thënë që mos kryen iluzione, masat të vëna fillojnë të jenë negative, ne do të bëjmë përsëri masa shëngullëse dosha dhe do të rifemi në mbyllje. Unë shikoj më shumë se faktin që në shtetet nuk kanë më mundësi asë që menagjën në aspektin psikologjit njerëzit, nuk në shtetin e turma dhe pra nuk mund t'im bajnë më mbyllur dhe kanë frikë regjimet e tyre pra regjimin, që të bësëritën dhe fatën filluar rikjet e konfliktet e sociale. Mm-hmm. E dyta dhe është dhe faki i problemit viral e ekonomik që shtetet nuk kanë më kapacitet institucionale për t'im bështetur. Mm-hmm. Edhe në këtë drejtim tani nga shpiden të urin që ne duhet të shjetojmë me virusin, duhet të jetojmë, duhet të punojmë, se që ata nuk mund të bëjmë më ati që është më të apështete, pra kjo është ideja im me që kam prijuar. E kuptar. Pra nuk është ne jemi dhe tana për të fituar këtë liri, por kjo liri është edhe tje moment që qeveri të vazhdoj të mbjetët të më shpërzojmë nga revolta sociale, dhe qytetarët të fillojnë të punojnë paka shumë, pra për fatë kejtë putemi në ligjin e gjungës, kur ka për të infektuar, do të infektuar, të tjetë vazhdojnë të jetojnë paka shumë. E, kuptova. Kjo është ajo që realizojnë. Mirë, Alban, unë do përshëndes edhe të uroj gjithë të mirë atë ndej. Faleminderit shumë, edhe unë një uroj gjithë mirë atë dhe juve, edhe gjithë qytetarëve shqiptarë që ndoshta janë në trafik këto momente.